Do të ndalemi dhe në tjera informacione, do të jemi në krye qytet, do të kemi një lidhje në këto momente me kolegun ton Arsen Rusta, pasi sot ka dëshmuar në SPAK për privatizimin e ish kompleksit Partizani dhe ish ministri i ekonomisë Genc Ruli, pritet po sot të ketë edhe dëshmi të tjera, ndërsa ka vijuar marrja në pyetje për dëshmi edhe ditën e kaluar, edhe një ditë më parë ish generalit Qiriazi, por për të mësuar më shumë detaje, nuk e dini se kemi gati kolegun Arsen Rusta për të mësuar më shumë informacione në lidhje me dëshminë e ish ministrit ekonomisë Genc Ruli. Përshëndetje Arsen. Vedem pak minuta më parë në ambjente prokurisë posaçme kundër krimit dhe korupcionit, ka qënë ish ministri ekonomisë Zoti Genc Ruli, i cili... Ju kërkoj ndjes, në fakt, është një prej personazheve i cili prej disa kohësh proteston në fakt në ambjentet e SPAK-ut, por edhe në ditët në vazhdim në disa protesta, është Sokol Suli Sufa, i cili e ditën e sot me në fakt ka pasur një incident, ose një episod tek sa Zoti Genc Ruli ka dal nga ambjentet e SPAK dhe ka dash të flasë, por e ka penguar Zoti Sufa. Gjithsesi, le të rikthehemi tek ajo çfarë ka ndodhur. Zoti Genc Ruli ka qenë i pranishëm sot i pyetur nga oficerët e Biros Kombëtare të Hetimit dhe prokuroria Enkeleta Milonaj në vazhdën e atyre të cilët janë pyetur deri më tani ka qenë Zoti Oketa, Zoti Mediu, por edhe ju gjithë. Okej, atëherë se jemi pamundur. Por gjithsesi, po, ka qenë edhe Vladimir Qiriazi një ditë më parë, i cili teksa ka dhënë dëshminë e tij në media, ka thënë se i ka qëndruar versionit, ka respektuar vetëm ligjin, nuk ka pranuar të firmos procesin privatizimit, pasi prona nuk ishte në varësi të administratës apo brigadës që ai drejtonte. Ndërsa Zoti Ruli sot ka qenë pranishëm pa praninë e një avokati, duke dëshmuar në lidhje me procedurën, kërkesën dhe vendimin që ka marrë Ministria e Ekonomisë, në fakt ka qenë Ministria e Ekonomisë e cila ka përgatitur procedurën dhe gjithë aplikimin për ta nxjerrë këtë pronë fillimisht nga varësia e ushtrisë më pas okay. Për ta privatizuar për interes të pronarëve. Mirë, Arsen, të ndjekim pak... Zoti Ruli, në fakt sot